Kuriozitete. Mushkonjat që pickojnë janë vetëm mushkonja femra. Në një kile limon ka më tepër sheqer se në një kile luleshtrydhe. Kuajt mund të qëndrojnë deri në një muaj në këmbë. Një shqiponjë mund ta shohë prenë e saj edhe 3000 metra larg. Në trupin e njeriut, muskuli më i fortë është gjuha. Delfinët flenë me njërin sy hapur. Akrepin e sekondave në sahat e ka shpikur mjeku anglez John Flower, që donte të studionte ritmin e zemrës së njeriut. Na ndiqni në rrjetet sociale Twitter, Facebook, dhe YouTube. Radio Televizioni Islam, një alternativë e re e komunikimit bashkëkohor. Bëhuni pjesë e platformës së Radio Televizionit Islam me qendër në Zvicër.